Marina e shteteve të bashkuara ka njoftuar se 10 marinar konsiderohen të zhdukur ndërsa 5 të tjerë janë plagosur pasi një luftanie është ndeshur sot me një anije cister në pjesën lindore të Singaporit. Luftania apo lundronë të në lingje të Singaporit dhe po përgaditej të ndalon të në port kur ndodhi përplasja me anijen me flamur liberian. Një operacion i gjërë kërkimi e shpëtimi ka njësur ndërko. Kjo është përplasja e dy të një anije të marines amerikane në muajt e fundit. A raportua pak para agimit në rëmpes e si pasurës lokale dhe ndodhi në ngushticën e Singaporit, ndërsa po përgaditej të bënd të ndalesën rutin në portin e Singaporit. Autoritetet Amerikane dhe Singapori po ashtu thanë se luftania ishte dëmtuar në anën e majtë, qka edhe bëri që ajo të anohaj. Ania me të cilin u përplas Alnis MC kishte pësuar dëme në njën nga qistemat në kryet e saj, bi nivelin e detit, por as njën nga e kujpajji i saj nuk është lënduar dhe nuk ka pasur as rjedhje nafte në det. Ania qistem kishte njën nga 30.000 tonshe. Helikopteret e ushtrisë amerikane dhe anijet e marines e Singaporit dhe Malajzis bashkë me rojat bregdetare po kryen operacionin e kërkimit dhe shpëtimit. Si pas marines amerikane, katër nga marinaret e plagosur ka në nëndimet lehta dhe janë evokuar me njerë drejt një spitalin e Singapur. Luftanijet të një polundron vet drejt bazës detare Changit Singaporit.